Po, përveç se një mësues i apasionuar, i përkushtuar, ashtu si kundër është ky mision mbi të gjitha, jo vetëm profesion, po dhe ky mision që mësuesit kanë. Aty Befas, vendreshës së dytë, pra këtij fshati i mungonte një shkollë ku të Po, mësonin nxënës të këtij fshati. Dhe ju, ka së qenë. bashku me kolegun tuaj, arritët që të mblidhni disa fonde dhe të ndërtonit një shkollë e cila vazhdon të jetë edhe në ditët e sotme, apo jo, ku studiojnë nxënës të fshatit. Po, ka qenë, dhe më thënë, ta specifikoj pak që, vëndresha 2 sigurisht ka qenë drejtoria në atë kohë kur unë ka marë detyrën që ushtrova profesionin e drejtorit. Jo profesion, por detyrën e drejtorit nga Po. 2017 deri në 2018. Fshat, duke qenë se këto janë i ndajnë, ky fshat i vendreshës ndahet në tre fshatra të tjerë. Është e para, e dyta, e treta. Edhe kjo shkolla që ndërtuam ne ishte pak më lart, ishte tek vendresha e tretë. Meqense afër të dy ato për ta specifikuar, ka Qartë. qenë vendresha e tretë duke qenë se nuk ka patur shkollë fare atje. Ka qenë një shtëpi e cila ishte e marrë me qira dhe funksiononte si shkollë. Edhe për këtë duhet t'ju falenderoj përsëri sepse po risjellim edhe një herë në vëmendje për ata që na kanë ndjekur atë kohë. Po pse Edhe jo, për kur ty. misioni ose profesioni del për te, kur Po. njeriu del për te profesionit të tij dhe kalon tek ana humanitare, tek ana njerëzore, sa herë që ta përmendësh më beso është e bukur. Po, vërtet, vërtet e bukur është edhe vërtet diçka e bukur për mua personalisht sepse pa jush, pata mundësi që të uroja mësuesit sot për të parë. Unë sigurisht e aftuar në emisione të tjera, por nuk kam folur asnjëherë për ditën që ne mësuesit apo gjithë mësuesit kanë përzemërsisht për festën e mësuesit. Dhe për ta vazhduar aty ku e lash, ka qenë një provë shumë e bukur. Ato kohë unë e ushtrova, po ushtroja detyrën e drejtorit dhe ka qenë fillimet e para që unë sa mora detyrën dhe doja që të njihja pak zonën, e të njihja edhe mësuesit më mirë edhe shkollën ku ata punonin dhe vendresha e tretë ka qenë se thua vizita ime e parë ku e gjeta kolegun tim atë Borson Spau, i cili ka qenë edhe bashkë nismëtar me mua për ndërtimin e asaj shkolle. Në atë vit pasaj Të dha më vendosëm tepër që reputacion fakti që një mësues ndërton edhe një shkollë. Të dha më tepër reputacion për zonën. po sigurisht ka qenë një sfidë, ka qenë edhe një vlerësim i madh për mua si Donald. Sigurisht un kam qenë për komunitetin, jam përpjekur që të jem një mësues i mirë, të jem si thua një njerëz i cili ti këshillonte edhe ti jepte shembuj më të mirë nxënësve të tij, por sigurisht që kjo përvoja që pata me ndërtimin e asaj shkolle ka qenë një vlerësim shumë i madh edhe si që të sekët edhe ju pas, pata mundësin që të vlerësohesh edhe nga një çmim ndërkombëtar, cilin Si vata dhe vullnetari e i vitit. tërhoqa, ose Të vullnetari i vitit kanë në uruar, Poloni. Donald, të kanë uruar nxënësit, ish nxënësit e shkollës që ju ndërtuat, sa mirë njohës janë banorët e zonës për këtë shkollë që ju ndërtove. Po pa tjetër, shiko, unë jo, duke qenë se tu ashtë edhe më pranë tyre, edhe unë kam vizituar shpeshe, po këto kohët e fundit që nga koha e pandemisë, nuk kam patur mundësi që të shkoja. Për sëri, atë hera e fundit ka qenë 2019, ku kam vatur, kam shkuar, kam dërguar edhe disa materialet tjera të ka jo shkollë, e kjo ka qenë hera e fundit, dhe sigurisht mikpritja që më japin gjithmonë banorët e asaj zone, sepse janë edhe miqtë mi, sepse ne paka shumë, zona shumë e vogël, njësi administrative ndresh, ne paka shumë njifemi gjithë me njëri tjetërin dhe dashur pa dashur, unë isha miqësuar me ta ose kisha qenë mik edhe më para, që nga 2004, pra unë nuk isha një mësues i ri për ta, nuk isha një person i cili po vinte aty rastësisht edhe po e merrte këtë nisëm për të tërtruar këtë shkollë. Qartë. Po, ata e dinin që duke njohur edhe pak natyrën time, edhe mua, edhe dëshirën për të kontribuar në atë zonë, sigurisht më kanë falenduar atë i masë. Pavarësisht, Edhe vazhdojnë ende, më falë, edhe edhe vazhdojnë vazhdojnë ende, ende. po sigurisht që do vazhdojnë ende. Nuk e di sa do vazhdojnë kur të largohesh në Amerikë, po pse ke vendosur të shkëputesh? Pra nga dhjetori 2022-shit, je shkëputur nga ky profesion, mos gaboj, dhe në Po, korrik të këtij jam viti do të shkëputur. largohesh në Shtetet Bashkuara të Amerikës.
Po, jam shkëputur përkohësisht sepse duke qenë se jam edhe me kohë të pjesëm edhe një baba, duke qenë se vajza jonë erdhi në gusht Ta të keni me 2 mjeshtrit jetë. të jetës. Faleminderit. Edhe po bëjmë edhe përgatitjet pak a shumë për të zhvendosur. Donald, ti ke treguar dhe herë të tjera faktikisht historinë tënde të dashurisë me bashkëshorten tuaj, e cila është 15 vite më e madhe se sa ju. Më trego pak si është kjo eksperiencë. Historia juaj është shumë e bukur, njohja gjithashtu, tashmë jeni prindër dhe keni vendosur që jetën tuaj ta vazhdoni në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku do të largoheni në Po, korrik të këtij viti. ta theme dhe arsujem se të largohemi. Po ka qenë, unë si Donald, si thuash, nuk e kam, ose nuk e kisha menduar në njëherë që do njifsha me një person të tillë, aq më tepër që do ishte shteta se u huaj. Pra nuk, unë asnjëherë nuk kam bërë llogarit me laps në dorë për të parë se si do të vinte ardhmja ime. Ka qenë Qartë, e një kishit më herë, problem fakti që ishte rastësishme. shteta se uaj, apo që ishte kaq vite më e madhe se Jo, sa ju? nuk e kam patur problem asë njërë në asë tjetër, na? Po nuk e kisha menduar unë mendjen time, unë isha djalë, ose jam, paka shumë i dashura mbas masat beut, edhe do doja që të gjeja një vajzë shqiptare, e tjemë ratë, gjitha këto mendime që ka të gjdo njëri sot, paktën gjdo njëri që mendon si unë, ose ka të tje që mendon ndryshe. Absolutisht. Thjesht më Kështë, trego pak pse nuk është fare puna dhe ky tjetër. problemi i moshës, së saj më të madhe se sa ju. Ma trego me fakte. Po sepse e para punës sepse e zgjodha sepse më ka pëlqyer si njeri, duke qenë se ka qenë edhe profesion mësuese, Po? edhe një njeri me të cilin kuptoheshe me njeri tjetrin, nuk e keni patur problem që në fillimet e para të ndani bisedat cilat i njihnim ose bisedonim me njeri tjetrin dhe në radhë të parë nuk më ranë në sy fare në mosha e saj. Pra ka qenë situash si një njohje krejt e zakonshme ku personi mund tjetë në një mosh me ty, por që kjo ishte dhe na, nuk unë s'kam patur në një penges Rrethi asaj familjar, mosha. miqt, si kanë reaguar ndaj Por lidhjes tuaj? rrethi familjar sigurisht ka qenë pak e vështirë në fillimet e tyre për ta pranuar lidhjen tonë, por duke njohur Kristinën, duke njohur edhe lidhjen tonë, e panë me kalimin e kohës që ne e dushim edhe kishim dërmend që të vazhdonim jetën tonë bashkë. Dhe ju uroj të Kjo ka keni jetë sa më të lumtur edhe të qenë. bukur. Më thuaj pak Faleminderit. arsye se ma ke përmendur 3 herë. Pse do të Po, largoheni nga po, Shqipëria? Është po. vendimi i jot personal apo i bashkëshortes tuaj? Jo, është një vendim familjar, duhet me thënë. Duam të qëndrojmë pak, sigurisht edhe prindrit e mi janë të rëndësishëm edhe gjyshe që kam në Therepel, edhe prandaj zgjodhëm në Prishtinë që të ishim pak më afër, sepse e patëm i përvojë, shkuam deri në Egjipt edhe u kthyem prapë në kohën e pandemisë për arsye që dihen që ishim u friksuam nga pandemia, donim të ishim para familjes. Po që prindrit e nusës kanë pak nevojë për ne, duke qenë që mbajmë pak në moshë dhe jati dhe ema kanë nevojë për praninë e disa familjarëve të tjerë dhe duke qenë se dy vajzat e tjera janë të shpërndara në shtetet tjera, edhe duke qenë se edhe vajza tjetër, sepse bashkë me Qartë, nusën e ju do kemi të tentoni, Donald, 4 për fëmijë. ta ushtruar profesionin e mësuesit edhe në Amerikë? Sigurisht unë do tentoj e do përpiqem që të jem në kontakt me miqtë e mi që kam në Amerikë për të gjetur një mundësi për të dhënë edhe atje gjuhën shqipe. Nuk e di se ku do të jetë vendi i punës. Mund të jetë mësues, mund të jetë diçka në lidhje me që të jem në një institucion shkollor, por unë do tentoj, do bëj të pamundur që të gjej edhe profesionin tim atje në Qartë. Amerikë.